Kishim një qendër kombëtare mjekësore, e cila ishte plotësisht e licencuar nga organizmat ndërkombëtar, UEFA, FIFA, Federata Botërore e Volejbollit e Basketbollit etj. Dhe ishte një qendër kombëtare një vetëm, e cila e nisëm me doktor Merin, po e prishëm pastaj atje. Po, dakor, po çështja është që do ky standardizimi duhet vendosim standarde për çdo gjë. Ky standardizimi nuk kupton që po të ketë një qendër të tillë, domethënë ne nuk do të ishim në diskutimin se ishte doktori korruptuar, si ishte doktori korruptuar, korruptoi menaxheri doktorin. Domethënë qendra do kishte autoritetin e plotë. Absolutisht. Dhe besueshmëri absolute për të certifikuar. Nëse është certifikuar. Doktor, vetëm një sekondë më presër, se dua ta kaloj linjën në mënyrë të organizuar që të dëgjohemi. Mundet thot që të them në gjithë fundit të të përshëndes? Po, do shkoj në publicitet, Shako, jam në fund të kësaj pjese, kështu që vetëm ki pak durim. Po, vetëm përpara se të ikish publicitet, të lutem, vetëm një minutë. Ja, vetëm pak durim. Po. Më falni pak. Nuk është marrja e masave që na krijoi dhe qendrën kombëtare për të marrë me këtë punë. Kjo është një çështje që i takon specialistëve në fillt të kardiokirurgjisë dhe të kardiologjisë dhe të hemodinamikës. Nuk mundet ta bëj askush këtë punë. Ai gjithë punën që e vetë një gjë, ai është vonë vitin e parë, pastaj ky sportist si ka hyrë në Shqipëri? E ka pas dokumentacionin me vete apo e ka mshehur atë? Po, po, ka bërë më thonë edhe kontroll në janar 2023 kur ka ardhur në Shqipëri në korrik të 2023-shit përpara sezonit. Të gjitha kontrollet e zemrës kanë dalë në rregull me firmë dhe me vul të mjekëve të spitaleve më të mira në Shqipëri. Sonja Sheu, nuk është puna e kontrollit normal. Tur në këtë patologji që ka pas i shkreti, janë duhen qendrat specializuara, një. E dyta, a e ka shoqëruar dokumentacion të futbollist ku ka hyrë në Shqipëri që ka pas të tilla probleme? E treta, e ka hequr apo se ka hequr defibrilatorin nga gjoksi? Jo se e ka hequr, atëre përgjegjësia bie mbi të. A kuptoj. Shako, fjalën e fundit, se dua të marr dhe mendimin e Metasanit, e Erikos, po thuaj se s'kan. Okay. S'kan marr pjesë fare në këtë diskutim në pjesë të dytë. Pasi ishit duke bërë një emision tjetër, po unë për irë të saj që kam qenë gazetar, do të them gjithmonë atë që është e vërteta dhe jo të them një këndvështrim të dikujt tjetër që ndoshta s'është fare në studio. Ajo që dua të them është që e para, në Federatën Shqiptare të Futbollit ekziston një shoqatë mjekësh ku ka 3 mjek, në thonjza, se nuk e di saktësisht, dhe 993 fizioterapist. Gjithmonë shoqatën e mjekëve e përfaqësojnë fizioterapistët. Nuk ka klubet futbollit shqiptar, doktor Merin e ka dy prapa, ta konfirmon këtë që po them unë, dyshoj që ka klube që kanë fiks çdo ditë në punë doktorin, kanë gjithë fizioterapist dhe infermier, nuk kanë doktor. Po kontrollet që certifikojnë gjendjen fizike. O ju, nuk të më të një, unë të tema dhe që ndodhë, unë të tema